është sipas informacioneve pra Monika Kryemadhi është përballur me masën detyrim paraqitje ndërkohë që Zoti Meta me masën arrest në burg. Ndjes sepse janë informacione që vijnë nga momenti në moment dhe janë nga burime të vet gazetarëve, ende nuk ka një deklaratë zyrtare nga prokuroria e posaçme. Glidona Daci është sërish me mua. Glidona, po. Mund të bëjmë një sqarim cilat janë masat me cilat përballen Zoti Meta dhe Kryemadhi? Të paktën sipas informacioneve në rrugë jo zyrtare, sepse do t'i konfirmojnë nëpërmjet prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar jo zyrtarisht, nëpërmjet burimeve na shtojnë që zonja Kryemadhi i është komunikuar masa e sigurimit detyrim paraqitje, ndërsa Zoti Meta i është komunikuar masa e sigurimit arrest në burg në momentin që është bërë shoqërimi i tij. Por të gjitha këto do duhet t'i shohim, sepse spaku, edhe pse unë e kam kontaktuar zyrtarisht, më ka konfirmuar vetëm arrestimin e Zotit Meta, por nuk më ka konfirmuar masat e sigurimit për të dy personat. Janë informacione të cilat vijnë nga ana e strukturave të tjera të cilat po merren me këtë çështje, ndërkohë që do duhet t'i konfirmojmë ndoshta në mënyrë më të sigurt në minutat në vazhdim, sepse do të kemi ndoshta edhe një informacion më të qartë dhe më të saktë sa i takon kësaj çështje. Glidona, e kuptoj që ti po merr informacione edhe në momentin që flasim. Zoti Meta aktualisht ndodhet në drejtorinë vendore të policisë së Tiranës. Në momentin që është bërë arrestimi i tij, patjetër që është shoqëruar në drejtorinë vendore të policisë së Tiranës, por do duhet ta konfirmoj nëse ka arritur apo nuk ka arritur ende në drejtorinë e policisë së Tiranës, aty ku do të kryhen procedurat e tjera dhe më pas dërgimi i tij në bllokun e sigurisë. Mirë, Glidona, po të lejo që të marrësh sa më shumë informacion për të kuptuar se çfarë po ndodh me Zotin Meta. Gjithsesi ajo që dihet nga burimet e gazetarës tonë brenda SPAK-ut, ai është përballur me masën e arrestit me burg, ndërkohë që ish bashkëshortja e tij Monika Kryemadhi me masën detyrim paraqitje. Ka ndodhur arrestimi vetëm pak minuta më parë në afërsitë të zonës së Casa Italias, në momentin kur Zoti Meta ishte nisur drejt selisë së Partisë së Lirisë, aty ku kishte njoftuar dhe mbajtjen e një konference me gazetarët në orën 13:40 minuta. Pra për pak minuta do duhet të dëgjonim Zotin Meta, por në fakt ai në këtë moment ndodhet në drejtorinë vendore të policisë së Tiranës, sipas procedurës që ndiqet në këto raste pas lëshimit të urdhër arrestit nga prokuroria e posaçme. Çështjet që janë në diskutim janë disa, siç është ajo e Ches Diaz, por gjithashtu edhe çështja në hetim sa i përket pasurisë së tij apo akuzave për fshehje pasurie, gjithashtu lobimet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe disa ndërhyrje estetike të kryera nga ish bashkëshortja e tij Monika Kryemadhi, duke që edhe zonja Kryemadhi pra është e përfshir apo përballet me drejtsinë, por nën masën e detyrimit paraqitjes, ndërkohë që Zoti Meta ka masën e arrestit me burg.